kështu që na paske bo, më në paske fik more? E kom porosit sene në Qysh më ki porosit? O qyre para, zot, o qyre, qyre, qyre. Amo, s'kom marrë gjithë pare, jo. Krejt vetëm për 0 euro. Qysh më 0 euro tonë këto sene, a? Po, këto sene. Ama për këta që s'e kanë appin hala, qyre. Që, për këta që s'e kanë appin, do më thonë duhet mu regjistru në ta, edhe me këtë kodin tem, i merr një krejt pa. Jo, po që pe marrë unë e firë pe marrë për gjithë na? Kodin tonë? Po. Për 0 euro? Po. Shkova në marrë, Që, s'kom e? ke. Je, ika, ika. Temu e ka një akcion për këta njerëz që s'janë të regjistruar hala, vetëm për 0 euro. Do me thonë, merr një sene, çka doni ju, si një aty, kodin me këtë kodin tem, e shtypni, edhe ju dalin senet vetëm për, 0 euro. kështu që, mushne, merr një sene vetëm për, 0 euro njerëz. Kështu që kaloni mirë. 0 euro.